Jo të gjithë të duan me qëllime të pastra. Prapa dashuriçkave të tyre fshihen inati, smira e xhelozia. Por, asnjëherë gjykimet dhe opinionet e të tjerëve nuk duhen të bëhen realiteti yt. Jetën tënde askush më mirë se ti nuk mund ta jetojë. Ti je vetvetja. Ke besim në hapat e tu, mos e gjunjëzoj çdo gjë që ta pret rrugën. Biri im i shtrenjtë. Të dish ta shfrytëzosh kohën dhe ta menaxhosh atë. Është primati më i çmuar në jetë. Asnjëherë mos ia lër gjërat kohës apo rastësisë. Suksesin nuk e sjell dembelizmi, rahatllëku dhe rastësia, por atë e sjell puna e palodhshme, vullneti dhe përpjekjet e vazhdueshme. Askush nuk është bërë i arrirë brenda nate. Dhe askush nuk e ka gjetur suksesin në rafte të dyqaneve. Biri im. Ta duash dhe ta çmosh tjetrin në rrugën e suksesit. Edhe vetë je i ndihmuar. Ndihmoji të tjerët. Ji shembull për të mirë, se secila dorë ka nevojë për tjetrën. Duhet të dish se jo të gjitha buzëqeshjet janë të sinqerta, por ka nga ato që fshihen një sërë helmesh e demaskimesh prapa shpine. Me gjëra të sprovuar. Një kripë me masë i jep shije gjellës, kur rritet në sasi të bën të helmuar. Biri im. Do ta shikosh veten çdo ditë në pasqyrë. Asnjëra nuk do të ngjajë me tënden. Askujt mos i beso më tepër se syve tu ç'sheh e ç'ndjen. Mos harro. Sot realiteti shtrembërohet në mijëra mënyra. Gjithmonë pas diçkaje fshehet diçka edhe më thellë që ti nuk e sheh. Hiqu thashethemeve e përgojimeve pash nderin. Ato janë për njerëzit e ligj e pa qëllim. Do të dërgojnë në mosarritje e buzë greminës. Do të ketë njerëz Do të ketë njerëz që do të ledhatojnë, e pas shpine do të pështyjnë gjak e vrer për ty. Por kjo nuk duhet të të shqetësojë se ata do të mbesin ashtu të dështuar. Biri im, e di se do të përballesh me problemet dhe peripecitë që i sjell jeta. Ama asnjëherë le të mos pengojë e kaluara dhe problemet që kanë ndodhur. Le të mbyllen një herë e përgjithmonë me një dry të fortë harrese. Asnjëherë mos u bëj kopje apo imitim i diçkaje, ngase secili duhet ndjekur unin e tij. Mos u ngop së punuari. Mos u kënaq me atë që e ke. Gjithmonë ka vend për më shumë. Biri im, jetoje jetën me nder.